E vënuar prej kohëve që po jetojmë si pasojë e COVID-19, por kjo nuk i pengoi që Shkodrës t'ia uronin pranverën me këngë. Artistët e teatrit Migjeni dolën nga shtëpia dhe udhuruan një natë ndryshe në sheshin e rivitalizuar të Shirokës. Qytetarët shijuan pafund interpretimet, ndërsa vetë artistët shijuan të para duar trokitje pas më shumë se 3 muajsh izolim dhe pa aktivitete artistike. Neve nuk jetojmë dot pa muzikën edhe pa artin. Një eksperiencë e bukur dhe për të tanë, si për një që kina kënu bese dhe për publikun. Nuk ka qene let puna për të ardhur të ky koncert, pasi me artistët, ndërsa bëheshin prova, duheshin respektuar masat anti-Covid. Por një pjesë e qytetarve nuk treguan kujdesin e duhur. Sepse njëri ka nevojë me zbut shpirtin, ka nevojë me zbut zemrat e veta, sidomos në këtë moment shumë vështirë që na kaluam. Kemi dhënë më të mirën e mundshme dhe spektatorit jetë kënaq. Koncerti pranverë me këngë është kthyer në një traditë në Shkodër, ndërsa këtë vit ishte organizuar si ndërthurje e zërave të rinj me këngëtarët profesionistë.